Në prag të lidhjes së kontratës mes Ministrisë së Financave dhe kompanisë që do të kryejë kolaudimin e pompave të naftës, Autoriteti i Konkurrencës ka disa sugjerime për Ministrinë si autoritet kontraktues. Në një vendim të fundit, ky autoritet, nga i cili duhet merret miratimi për çdo koncesion që operon në kushtet e ekskluzivitetit, thuhet se çmimet për këtë shërbim nuk do të ndryshojnë nga ato që aplikohen aktualisht. Por në rast ndryshimi, koncesionari duhet t'i argumentojë ato pranë Ministrisë së Financave si dhe të kërkojë miratimin edhe të Konkurrencës. Ndryshimet e tarifave të shërbimit duhet të jenë të argumentuara, të bazuara në një metodologji të prologaritjes së tyre dhe të jenë tarifa të orientuara drejt kostos, thuhet në vendimin e Konkurrencës. Ky sugjerim argumentohet me faktin se e drejta e dhënë është e drejtë ekskluzive e kompanisë, por i dhoi tregu nuk ka alternativa zgjedhjeje. Autoriteti kërkon ministrisë që të hartojë dhe një metodologji për vendosjen e përqindjes së macave me probleme, duke marrë në konsideratë edhe vlerësimin ligjor të Konkurrencës. Kontrolli pompave të naftës aktualisht është shërbim shtetëror, por qeveria vendosi t'ia kaloi privatit. Procedura e ndjekur ka patur kontestime të forta nga kompanitë e interesuara për të marrë pjesë në garë. Rreziku i këtij koncesioni është ndryshimi i tarifave në të ardhmen, çka përjedhoi operatorët e tregut në fushën e hidrokarbureve do ta reflektonin në çmimin final të naftës dhe benzinës që paguajnë qytetarët.